Ministrat vazhdojnë të zbatojnë urdrat e Edi Ramës për të financuar me miliona euro taksa publike bizneset private të vartësve e miqve të tij në kryeministri, maskuar me projekte investimesh që kanë lidhje vetëm me leverdinë e përfituesve. Një nga këto financime të paplanifikuara në investimet 2020-2022 për infrastrukturë energji është firmosur para 3 ditësh nga ministri Belinda Balluku me dy tendera të veçantë me të njëjtin objekt në favor të kompanisë së taksive elektrike Green Taxi, biznes privat i Endri Fugës. Të dy tenderët që do të zhvillohen në të njëjtën datë orë, 17 shtator 2020, ora 11, janë shpallur nga Agjencia për Eficiencën e Energjisë, strukturë në varësi të dyfisht nga kryeministri Rama, si kryetari i kësaj agjencie dhe nga ministrja Balluku. Tenderi i parë është me vlerë 23.583.333 lekë të reja pa TVSH me objekt, projekt pilot për sistemin e ndriçim parkim furnizim elektrik të makinave 2 km Smart City. Tenderi i dytë është me vlerë 68.750.000 lekë të reja pa TVSH me objekt, studimi fizibilitetit dhe projekt ide për vendosjen e kullave të karikimit për makinat elektrike. Këto tendera janë miratuar nga ministrja Belinda Balluku jo si nevojë publike planifikuar në buxhetin e shtetit, por si ide e propozuar nga kompania e taksive elektrike Green Taxi, biznes privat i Endri Fugës. Projekti pilot që parashikon vendosjen e disa stacioneve të karikimit të makinave në Tiranë është me vlerë 235 milion lekë pa TVSH dhe do të përfundojë brenda muajit dhjetor 2020, ndërsa studimi me vlerë 687 milion lekë të reja pa TVSH për ide se ku mund të vendosen pikat e karikimit do përfundojë brenda muajit shkurt 2021. Kujtim se biznesi Green Taxi i taksive jeshile të Endri Fugës është licencuar nga Erion Veliaj me vendim numër 126 datë 23 nëntor 2017 të Këshillit Bashkiak Tiranë. Madje për të krijuar logo njohje për paprekshmëri nga tatimet e policia, Erion Veliaj ka ndryshuar vendimin numër 2 datë 30 mars 2009 për shërbimin taksi Tiranë, duke lejuar ngjyrën jeshile bardh vetëm për Green Taxi të Endri Fugës. Sipas informacionit nga Ministria e Ekonomisë, ky projekt pilot për pikat e karikimit të makinave në Tiranë rrethe po bëhet nga shteti me vlerë 20 milion euro, gjoja si investim për evitimin e ndotjes së mjedisit nga gazrat e makinave. Në fakt, është skeme Fugës dhe Emiratimi Ramës për krijimin e një monopoli të ri me afat 30 vite nën kontrollin e kompanisë Green Taxi të Endri Fugës, tipik si koalidimi i pompave në pikat e karburanteve. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.